sije toja. Dyke një shtrati kam tha. Para sigur. Shto bashkën në botë, mund të një pas 3 gra, edhe i shfalerë. Ajë që dhe jashtë. Kë nuk më ka pëlqy se gjithmonë pi marim trenerat shumë të vjetër. Qish? Sot që njehemi lumtur, sot, ndjej edhe mall. Të natë, unë nuk më thjit asë njëherë. A të pëlqen ma shumë Eliza si këngëtare apo si politikane? Martu moshtim moshën, unës jenë nështë amas i shekullit 20. Sëmë të s'ka fajron, edhe pse është vonë, krejtë një me di pagu. Se cila prej tyre, do me thënë, më ka njës një rrugë tre njëtë, më ka mësu diçka njëtë edhe për mu, janë shumë të veçanta. Hajrë pi luftës nuk ka të keqë e ka sa dush. Po këtë ditë më ka linë djali, rëndaj e kështu më kujtën shumë kjo fotografi. Në qëfarë rëthona do të pranojë mu fotografu në mëtë. Sina, se u bunë dy ditë që s'ma këtë jakë. Lekër dhe bëjtë dytë dy një fështë. Qëfar do të mendojit nëse partneri juaj ju do shumë, për mendojnë se jeni e të mërshme në shtratë?